Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va traiter 3 nouveaux thèmes. Superdelf coin lecture, Superclub jeu et activité. Résultats de ton zone, Yann, résultat de l'acquisition. Imaginez ton vélo du rêve, identifiez ses points forts, jouer avec le jeu de loi, mettre les mots interrogatifs selon les phrases, identifier à l'écrit le verbe venir. Pra dhe njerë të imagjinojmë bicikletën e ëndrave, të identifikojmë pikat e forta, të luajmë lojën e patës, të vendosim fjalët pyetse sipas fjalisë në ushtrime, të identifikojmë me shkrim foljen vi. Le nouveau lexique, c'est magazine, reviste, extraordinaire i arzakonshëm, une bulle, një flusk, se transformohet, une hélice, një helik, pour voler për të fluturuar, apportir duke u nisur, accompagner shoqëroj, point fort, pikat e forta, point faible, pikat e dobta, tet, të ndihmon, quand, kur, ty e fatigué, i lodhur, pra ti e i lodhur, à l'arrière, në pjesën e mbrapme, tes affaires, veshjet, son toi, çatia e ti. Po të hapim librin, faqe 60, Superdelf lecture, imagine ton vélo de 2046. On voit le magasin Vélo Super. Pra, shohim revistën Vélo Super. Dhe kemi një automjet shumë interesant. Extraordinaire, il a aussi une option. Une bulle transparente pour aller dans l'eau. Il se transforme en sous-marine. Pra një flusk transparente për të hyrë në ujë, i cili transformohet në nëndece, une hélice pour voler, një helik për të fluturuar, il se transforme en hélicoptère, pra transformohet në helikopter, une version pour les enfants à partir de 8 ans pour accompagner leurs parents, një version për fëmijë duke u nisur nga mosha 8 vjeç për të shoqëruar prindrit e tyre. C'est point fort, pikët e tij të forta. Son moteur à eau ne pollue pas, et tête quand tu es fatigué, motori i tij me ujë nuk të ndot ambientin dhe të ndihmon kur je i lodhur. Son grand coffre à l'arrière pour mettre tes affaires de sport, ton animal, ton cartable, pra kofano ose bagazhi mbrapa për të vendosur gjërat e tua të sportit, ose kafshën, ose çantën tënde, ton toit qui sort du café automatiquement quand il pleut, pra çatia e tij kur del nga kofano, automatikisht kur bie shi. Un point faible, il n'existe pas encore. Një pikë e dobët nuk ekziston ende tek ky lloj automjeti. Maintenant, vous allez donner une réponse. Ce document est-il? Pra do t'i përgjigjeni disa pyetjeve. Ky dokument është un dépliant pour un musée, një flet palosje për një muze, une affiche pour une exposition, një affiche expozite, un article pour un vélo du futur, një artikull për një biçikletë të së ardhmes. Quels sont les points forts de ce vélo? Po pikat e tij të forta, kush janë pra të këtij automjeti? Orën e dytë kalojmë pa humbur kohë tek loja e patës në faqen 61. Është shumë interesante për gjithë francezët edhe për ju, është pak a shumë e ngjashme me lojën mos u nxe. Répondre à des questions pour arriver à la case 28. Përgjigjuni pyetjeve për të arritur deri tek kasa 28. Règle du jeu. Joue avec deux camarades, lance le dé. Luaj me dy shok, lësho gurët. Tu peux répondre à la question. Super, nëse i përgjigjesh pyetjeve. Super. Tu ne peux pas répondre à la question. Tu passes un tour. Nëse nuk i përgjigjesh dot pyetjeve, kalon një radhë mbrapa. Prandaj dhe ne i kemi në shqip mos u nxe. Është shumë lojë interesante. Maintenant, on va ouvrir les cahiers d'activités à la page 41 pour faire les activités 4 et 5. Pra dhe njëherë do të vazhdojmë me ushtrimet 4, 5, faqe 41 tek fleta e punës. Tek ushtrimi 4 do të vendosim fjalët pyetse në fjalitë e mëposhtme. Comment, si, quel, cili, pourquoi, përse, qui, kush, a quel, kujt, u, ku. Tek
kushtrimi 5, kemi foljen vënir që morën e kaluar e lemuajon të transport. Pra, do të vendosim foljen vënir të zgjedhuar sipas vetave dhe mjetet e transportit. Po të kthejmë librin në faqen 42 te kushtrimi 6, kemi la circulation, qarkullimi. Écris le bon numéro dans les étiquettes, puis trouve où est le rat. Shkruaj numrin e saktë nëpër etiketa, pastaj gjej se ku është miu. Qëllimi i këtij ushtrimi është që ju të keni fiksuar leksikun e këtij mësimi. Si detyrë shtëpie, do të vizatoni biçikletën e ëndrave. Uroj që të kem qenë e qartë me ju. Merci à tous.